Ish kryeministri Sali Berisha tha për media se ish zëvendës kryeministri Arben Ahmeta i shpallur në kërkim ndërkombëtar për tre vepra penale, po kërcënohet me jetë për çështjen e inceneratorëve. Berisha tha se grupi hetimor duhet të shkojë në vendin ku Ahmeta është vendosur pas largimit nga Shqipëria dhe ta pranojë atë si bashkëpunëtor të drejtësisë. Kërcënimet me jetën e tij, të fëmijëve dhe familjarëve të Arben Ahmetaj që vërshojnë nga qelitë e burgjeve të Shqipërisë dhe nga zyrat e krimit të institucioneve shtetërore, dëshmojnë qartë se Edi Rama, Angela Agaci dhe Erjon Veliaj janë de facto dhe de jure, ligjërisht dhe penalisht, truri dhe ekzekutorët kryesor të vjedhjes së shekullit. Berisha kërkoi dorëheqjen e Artur Metanit nga posti i inspektorit të lartë të drejtësisë. Kjo pasi për Berishën Metanin në detyrën e ish-drejtuesit të departamentit juridik të Këshillit të Ministrave është i përfshirë në aferën e inceneratorëve. Artur Metani është i zhytur kokë xhep në vjedhjen e shekullit. Sipas Berishës, Metani përbën kërcënim për hetuesit dhe gjykatësit e kësaj çështje. Berisha tha se referuar burimeve origjinale, po ushtrohet presion ndaj ekipit të hetimit të asaj që e cilëson vjedhja e shekullit.